edhe ju e gjithë se fanë dhe, këllë e meshtë uraj. Edhe e fillimin e vitit shkollorë të rinjë, po në ambjant e të reja. Gjithë mund me dëshirë që keni kusht e matë mija për punë, me posë mundësien me ma te për me dhëmë kontributit të këtë zansit. Po urojmë që nga kjo shkollë, nga këta në zansë, dolin kuadra, të cilat janë nevojshme dhe në kuptimin profesional, po pse ju të dolin drejtuse dhe për punë në edhe për organin të nësë. Sigur është ajo kuadra, po juja mundësani që në zansë të absorbojnë një uri, një uri, dhe këtu fillojnë dërtimi karierës tyre, shtu që po pësaj se kjo vjenë me këtu kapacitete, edhe tash me kabinetet tjera që neve që kemi realizu, po mendoj se dhe t'jenë një mundësi shumë e mund dhe shumë e mirë për të. Më kësha po dëshirë që me fillu me një klasë të parë me vizitu. Në shkollë të jetë, mundës e së të mojnë pas tërti, zambi.